Volkswagen ka njoftuar se rreth 1.2 milion mjete të tij të shitura në mbretërinë e bashkuar përmbajnë programin që fshihte skandalin e shërimit të gazrave. Me styre përfshin makina që furnizohen me naftë që mbajnë firmën e Volkswagen, Audi, Seat dhe Skoda, si dhe vetë automjetet Volkswagen. Në ditë që me kompania do të dërgoj vendeve klientet të saj numrat e identifikimit dhe do të organizoj një proces në mënyrë që pronarët e mjetëve të verifikoj nëse janë pregur nga manipulimi apo jo. Kompania Gjermane theksoj me gjitha të se të gjitha automjetet janë të sigurta dhe mund të përdoren. Ajo pritët i paraqes planet e riparimit enteve nteve regulatore muaj në arqëm. Mbretria e bashkuar ka gjasa që të ketë një numër të konsideru e shumë automjetet shtë prekura nga skandali. Kjo pasi Britania ka qenë për një kod gjatë tregu me i madhja automjetetve në bashkimin Europian pas Gjermanis. Paketat stimuluese përfshiktu përdorimin e financimeve për teknologjin inovative i quan shqitit e makinave në vitin 2014 në kuotën më të lartë në 10 vitet e fundit.